هي جنة طاب وطاب نعيمها إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله. يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون. يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام. ان الله كان عليكم رقيبا. اما بعد فان اصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الامور محدثاتها وكل محدثه بدعه وكل بدعه ضلاله وكل ضلاله في النار اما بعد الله استنارشم دم ما بين النبي عليه الصلاه والسلام ديالي ذمريتي Mbritëm në javën e kaluar të pjesë apo të fjale për nga meri të anejnë sëllatu o sëllam që nga të për këtë njarjet të qëdiqme e cila lidhet me njarjet e ditve të sotme. Thot felem jezil ju adhibuhu hatta dëlle ala rahib. Tha e dënoj mbreti apo ushtarë të mbretit gjelatë gjitë mbretit këtë voglosh atë shumë të risa Këtë gjallë është të regoj për vendin e këti djetarit ku është i fshehur në shpelë. Se ato e kuptuan që këto fjalë nuk janë prej ministrit, pas ta e zbuluan se ministri ka qenë afer mbretit të rvite. Nuk ka mundësi t'i dinë, ka dikush tjetër. Në ajtë të që voglush i është i cilën me më mësoj bindje në Allah të subhanu e tala. Po ashtu lindi të ispektorat e mbretit, lindi dyshimi se edhe voglushi, rrit dikush në basë këti voglushi. Kej për me të regu se çka është problemi, duhet me avu zulumin dhe qytiakin dhe burgin dhe arrestimin. Për shkak se edhe ki ka nejt, mrenda në ambrelën e mbretit dhe cihërbasit. Këto si ka dëgju asë prej mbretit, as pisi i rbasit. Ka diku shqetër pas ti, teri sa prej dhunës të madhe dhe mundi që a banë këtë djallonshit, të regojnë se ki e ka mor ilmin prej plakit e që lartë malë në shpelë ku ka fëqe. Fëgji e birrahip, kur të dhe atë është ushtria dhe e kapën këtë djetarë, i lidhët me prangat në dorë dhe zingjirt në kam dhe vjenë e bjen para mbretit në palatin e mbretit, që kur ta që i lidhën hëgjallartë në pranga dhe i qitën për para, i shtinë në burgje, i lodhën njëtëve, që e për historia për sëritet vë që e konë mbret, e këtos janë mbret, këto jan me nëzisi u bënë shtetë, për fatë ketë që a kuptanë. E do të thotë që i vetëm ndrojnë figurat, akurse të njënta metod dhe njënta mënir ashtë që përdorat edhe ditët të sotbe. Fekile lehu irgja andinikë. Precisë nështë e keni dy parat, kur i, thonë brejt, e, e, e redhe, i thonë ka thonë mbretë uh, këshiltarit e kanë redhë dhe i kanë thonë prika i ke marë fjallët. Apo? Edhe voglushit, prika i ke marë fjallët, e kanë redhë dhe ku i ke marë fjallët. Këti thot fekila e rëgja andini, këtë kër e marën këtë djetarit, thot këtheu prej dini tanë, nuk i thonë prika i ke marë fjallët. Pse si thonë ti prika i more këtë besim, këtë mësim, po këto i thonë drejt për këtheu prej fejes tënde. Se e kjo është koka e besimit që e konë. Dhe nuk kam pas mo qka të hulumtojnë pas e s'ka, pas t'i kjo në koni vetëmi. Edhe për këtë arsia, i kanë thonë këthe unë prej dinit tanë. Dhe më hojë thot atë që e beson Allah i në rujtë, edhe ki tha asë njëherë nuk thena prej dini të Allah unë subhanahu wa ta'ala. Dhe të thot nëse këthesh prej dinit tanë, dhe hinë në mrelën e tagutit, zulumqarit mrelët jetë, atëherë dhe emitson në brejatin dhe parin e ti, dhe atëherë ti dhe të thua shi e njeri mirë. Për ndryshe, nëse nuk hinë në në mbrejallon tonë, nëse nuk thëtë që shtëthejmë ne, nëse nuk vepronë që shtë të urdhrojmë ne, atëherë të vrasmit i të likfidojmë, një në zgjedhje, cëla duhet. Dhe të thotë nuk ka egzistim në mesin tonë, nëse ti adhuron Allahun subhanahu wa ta'ala, o lakin, por dhe të thotë imani i ti dhe besnikria e ti, uh, ai ishte i lidhur ma Allahun Subhanahu wa ta'ala, kërcënimi i mbretit dhe gjelatëgjive të mbretit nuk e friksuën as pak. Do të thotë, kërcënimi djetarve, arestimi djetarve, vrasja djetarve, nuk mbjell në zamra të njerëzit për vese të dashni. Do të thotë, me burg, me vrasja, me qytet, më mendoj se mund t'i kthejnë djetarë. As njëherë, s'ka mundësi. Më Për shkak sa i, i ka diçka në zemër që këtë sën ta merë. Ta pret krahin, ta sen kamën, ta nëzërsinin, ta pret veshin, ta shkull hunën. A më në këtë zemër i moni se ta shkull kërkush sën ta merë. Kjo është këtu është problemi. Dhe do të krejtë mund me të ba, a më në atë shka e kënë zemër i monin në Allah, subhanahu wa tala, këtë së ta marë e kërkush. Krejtë mund me të i mar. A më në atë që Nuk ka mundësi asë kush të amore. Fëdëa, fëdëa bil minësharë, e pa që ki asë tutët, asë prangat nuk e friksun, asë shpatat, asë qytetë, këtët e kanë marë një sharë dhe e kanë sharu prej në kokë për gjysë. Këtë djetarën. E kanë sharu. E kanë qajtë për gjysë. Për këtë hoxalarve tonë, lezrive tonë, në Kosovë zhe, dhe, jo hoxalarve dhe gjematlitët cilë të janë arrestu bashkë me hoxalartë në basë, vëllahi bajnë në sabër dhe durem se djetat paranesh jenë sharru me sharë. E dhe përna shtimë burë, po ka kalabalak, po ka plot ati që kanë bu dhe krim, ju bëjnë davet, ju bëjnë i mama, të rritarë s'kanë bas si i mama, bi idhë një lajë ala, kini, kini hapsirë për davet. Inshallah, in shala do në Allahu subhanu e të ala. Që njeri e ka një shpirtë, dhe atë Allahu subhanu e të ala që ajtë bëjnë sebebë që të shpirtën të dërëzë shala nuk ka tjetër, si shahid, dhe të emarën dhe e sharajnë për gjysë. Do të thot, dënimi i besimtarve është konë, nëse aje më honë kufrin, në bitagutin, është konë likfidim. Do të thot, është dash mu ekzekutu. Dhe për një me këtë, e kanë ekzekutu. Për shkak se ty nuk i nështrosh nenave tonë. Do të thot, gjithë zulum qarë, gjithë tagutë, agutë, e shkajnë rullëzim të kësorë, janë përqonë dërmezveti. Allah ka të cënë kuranë. Allah ka të se kuran. O kulubu më shetë të zembra të kanë caftu, a më po, po, në kur dollën me dhju me, këtë të kesh. A, atë si cilë ja kujtoj shëjerin, që allë të jabonje. A i kini po, këtë të dollë, a... kini po, satë me një në dorë, me dorën në falë një shprej, me dorën e djatë, i bëjnë përshëndetje, tje. Do të atë kuptohet me dorën e majtë, kur të ja përshëndetje, përshëndeje tje ndikuj. E kini po që ish me dorën e majtë. Dë të thotë, ato janë gjdojrë, dë thotë, ato kalëzën se e një, a mbrenda jënë vetëm zulumqartë pajtonë kur ansht, puna kundër muslimanëve. Bën një grusht. Bie një karar, bie një mendim. Apo? Që 3-4 vetë dibina sot besharit, sle Franca, sle Anglia, sle Ajo, sle Rusia, sle Kina, sle në armë të bërthamore, dhja marë në armë në kimike, banë, zbanë. A këtonë, kur qërë së pajtu afshin? Kur erë të puna muslimanëve, sebebë, ato gjëni sebebë, të në hinë krejtëve. E dhe thot, a, krejtë duhet më pajtu. Këtë mërë së rëzikasht. سبحان الله بشفني. ده كفر بونا كندر مسلمان كرين الله سبحانه وتعالى صدنا القرآن نتركون ولا يزالون يقاتلونكم حتى يردوكم عن دينكم إن استطاعوا ومن يرتدد منكم عن دينه فيموت وهو كافر فأولئك حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة wa ulaika ashabun nar hum fiha khalidun Allah subhanahu wa taala Allah zar na ka treguar na ket ayat surat al baqara dhe na mson thot do thot jo besimtar te ka qollim per jo besimtar thot ato do të vazhdojnë te ju lufton juve derisa juve te ju kthejn prej dinit juve nëse kanë mundsi normal nëse mundin dhe kush kthehet prej dinit dhe i vdes vdes si qafir Vdes si qafer, Allah i narujt. Thot këtyre ju kanë azgjesu veprat e tyre në dunjo dhe në akhirat. Dhe këto dhe tjenë banor të zjarëmit të gjahenemit. Dhe të thot që ti kur të sprovosh vlov jem inderuar, duhet të bësh sabër dhe më shlesh pejnë në ato pikat të cilët të ka urdrua Allah Subhanahu wa ta'ala. Allah Subhanahu wa ta'ala në tregon për shuaibin, i bin, dhe të thot arëstimi o gjallarve, i besimtarve, nuk o zakonin i rikjo. Mosu që ditni, nuk është 2014-a, كا شوي ماهيرة الله سبحانه وتعالى ترك القران قال الملأ الذين استكبروا من قومه لنخرجنك يا شعيب والذين آمنوا معك من قريتنا أو لتأخذن في ملتنا وأولوكن كنا كارهين الله الله سبحانه وتعالى قال بارية الرقان ju kanë thonë dhe dhe poplit të vetë, le nuk rrijën në keja shuajib, dhe të nëzërë në prej vendit të shuajib, pësë, se shuaibi si ju ka thonë, mos vidhë në vakë, sa vjedhën të me milion, a i vakë kanë vjedhë poplit shuaibit, të me euh, bank, me konto vjedhin, me milion, a koptanë, thot dhe të prej vendit, edhe bashkë me ato të cilët të kanë besuar, dhe thot, ti hoqë bashkë me gjemotin, që shë banë, a koptanë, prej vendit ton, ose të kthesh në fejen tonë, ose të thotë që shtojmë ne, bërë shpion e juan, që shtojmë ne, që shtu t'i dhe bashkë. Për ndryshe, s'ka, në pranga. Allah subhanahu wa ta'ala nga tërgonë në Kur'an, dhe do të që kjo nuk është, nuk është problemi i gjematit. Asi u gjallarve, kanë kan, kan morë guzim për nga mërë të Allah, të vlazni, kur i kanë arrestu për nga mërë të Allah, dhe i kanë burgoz dhe i kanë vra, a me ndonë se mbash ti si hoqë dhe si gjemat ka me të mëshirue, Jo vëllaj, Allah thëtë në Kur'an Wa <tog> kale alledhina kafaru li rusulihim La nukhri gjannakum min ardina Min ardina au la ta uddanna fi milletina Fa auha i lejhim rabbuhum La nuhlikanna dhalimin Subhanallah Allah thëtë Wa kale alledhina kafaru Ato të cilat thënë <tog> qëfar Kujt ju thënë <hizhi> për nga mërëve të Allahut Do t'ju <thot>, nëzërna prej tokës tonë <hizhi> ose dhe të këtheni në fejën tonë, në miletin tonë, Allah u thotë i shpalli për nga mërve, dhe ju tha, Allahu zoti ju i kam i shkatru zlumë qatë, mosu mërzit, mosu mërzit, se vallaj kam i shkatru, vallaj, se kjo përëntim për Allahu, qo so për dhurkarën Ramadonit, me konë për mungë, vallaj, unëvkoj, disë marok me se mi lishtë, aman, pasi që Allahu ka përëntu, lë nuhliken në dhalimin, dhe t'i shkatrojmë zlumë qartë, kam i shkatrojmë kur, a jeti i kortë si vjeta. Allah o thot na jetin tjetër, la nuk rrijan në kumin arudina, au la ta udan në fimilletina. Të dhe t'ju nëzërë në prej vendit ton, ose dhe të këthejeni s'kini rrugë tjetër, vetëm se të këthejeni në miletin ton, në fejen e babalarve ton. Dhe të të nëse ndalët sot besimtari, dhe e këshirë halin e muslimanve përgjithsin rruzin të kësorë. Përgjithsi, dhe të shosë zlumë qartë, Gjagutat bashkohor, jenë me të vërtet që ja kanë vuzë zullumin muslimanve. Kjo është e qartë është. Meri këshiri mediumet, ledzoj lajmet, ledzoj gazetat. E do të është e qëdiqme. Do të të një musliman gjënoj shkretë, ledzoj në kuran, shkon të gjami në regull, vallaj terrorist, gjënoj të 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 në medon në masabohit, dhëtë me shkon ders, a do të gazeta La Republika, E Fransës të regonë se prifti, popi, do të thotë ka të regu që njëmi popa janë pedofila. Pedofila, zinot që i bëjnë me fmi, popat, kërkush se banë mahabet, ketë? Ketë, kërkush se banë mahabet. Po, thot, a të muslimët, po, a, a budalakijat e tyra, do të thotë, nuk i qesën në Majdanë. Nuk i qesën në Majdanë. Do të apo thoni që ju çaq shkoni të drejtë dhe të mirë. Atë këto pedofilat, të popat e juve, pse për s'po vinin me ja arrestuar? Se vet janë çështu. Çështu janë se çai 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 bërllok është, apo don për këtë arsye do thotë i dukot ati mirë. Për këtë Allah është ndarshëm. Është këtë hadith e kam nis pejgamberi sallallahu alajhi wasallam se kam dash këtë hadith me sqegu. Se kam sqegu edhe një herë më dysa vite më herët. Por e kam pas qef edhe në herë më sqegu edhe nuk e kam ditë se të të vinë kështu koha që ki adivë ta mam i për ngetë kohës tuan. Su ka shkumendja. E përket, ne ju përkujtojmë, ju thëmë o gjallarve dhe vlezrive këtë që jenë të arrestuar, përkujtojmë i arrestimet e musuazve tuj. Dhe dhe nuk jeni të partë ju që jeni arrestuar. Nuk jenë të partë o gjallarve dhe gjematit që jenë arrestuar. Përket, ti përkujtojmë musuazet e tyra sa to ishin të cilë të arrestuar ma heret. Burgi Allah së të ndërshëm kur flasna për burgin, për arrestimin, asë një musliman nuk ka që eftë të jenë burg. Se burgi për besimtar në sprof. Burgi për besimtar nuk ullo e në medresja Jusufit, a e shka hin të jatën medresën Jusufit, a.s. Nuk do të thotë si ne mu kazu medresja Jusufit. Burgi si burg o sprof. Allah në shalas si amundësan asë të jenë në burg. Dhe besimtari ka dëshirë që të jeton i lirë. Nuk ka nevoj që të arrestohet dhe të, shk të shkjetë në burgë. Sepse rahatin që e ke, ne falemendrojmë Allahun subhanahu wa taala. A normal kjo si zakon çdo ar njerëzit e mirë janë arrestu. Për kat ju tham, për mësuesit e juve kur janë arrestu. Për kujtoj Ahmed bin Hanbelin. Imam Ahmed bin Hanbeli u kon imam e al-sunnetit dhe xhamatit. Ka himbur. Për çka ka himbur? Ka dini? Kush e di? Për akide, për besim. Do të thotë se mu'tasimi Kanë shti filozofinë dhe kanë thonë që Kurani është i kryum, so fjallë Allahit. Imam Ahmed bin Hanbeli nuk ka pranu. I vetëmi imam që ka qëndru dhe nuk ka pranu. I vetëmi është imam Ahmedi i cili ka qëndru Allah të ndërshëm. Dhe nuk ka ndru përse ka thonë fjallë Allahut. Të risa o koni më shumë, ju ka zaiftu trupi, ju ka thimë mjekra, me gjithat natën e kanë në imam Ahmed bin Hanbelin, o kon nata ert, o shkon nata aftof. Dhe kur e kanë shtinë në burk ima Mahmed bin Hambelin, ka gërku se s'ka pas drita. Ka gërku uj dhe ka gjithu uj me uj të ftoft, ka mor abdans dhe ka fal namaz imam Mahmed bin Hambelin. Muhtesimi i bje hoxalar e muhtesilve. Nishala hoxas e Allah ka me për grupin e devijuar, kam me fal edhe për muhtesilit. Ta është për khawarisht, e mërgjit, e maturidit. është mi që të prezentojni, ka dhe ja kanë shluhe 10 hoxha larë, ja kanë shluhe kretë 20, 30, këtë minjon imam Ahmed bin Ambeli si Luan, anën vetë. Ki fol, ai fol, ki filozofon, ai ndjatë, ai në matë. A kja jetë? Jo. A kja hadith? Jo. A kja sa? Jo. Hëtës të shpia. Skan, kërë shon që se ne mundën imam Ahmed bin Ambeli në argumente, atër i bje muatesimi 10 gjelatëgji. Gjelatëgji e të gjënë, të që si e dhe në fortë prej gjelatëgjive ma të fort në shtetë që i ka pas. Dhe thot, kini me marë me erre njoni Ahmed Bin Ambelin sa ka ko takatin të risat pranan. Rë, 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 u ka ki ka një tjetëri, rë, u ka ka një tjetëri, rë, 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 të risa ka u vedin ima Mahmed Bin Ambilin, ja ka ne krydo në pjetë këm dhe i kanë në shu. Dhe të të kërkan shu ima Bin Ambilin të ka u vedin prej qytekit të, të madhë. Dhe kur i ka ardhur vedia, janë afruar xhamati që kanë qenë burrë ato njerëzit, të japën diçka me hëngër Imam Ahmed bin Hanbeli. I kanë afruar mi dhon diçka. Dhe kur i kanë afruar ka thonë, "Jo, s'du me hangër. Ka thonë, "Pse?" Ka thonë se un jam të agjëru. Imam Ahmed bin Hanbeli agjëron edhe në burg. 30 muaj ka agjëru Imam Ahmed bin Hanbeli burg rokon. Pa shput hiç. 30 muaj Imam Ahmed bin Hanbeli ka agjeru në burk o vlazër të ndershëm. Për këtë, ju thëmë hoxalarve dhe vlazërive për kujtoj një mësust e juve kur janë arrestu. Qish kanë vepru ato në këtë ka? Ahmed bin Hanbeli o vlazër të ndershëm, natën e qëke në mas natë, ditën e qëke në agjerim. Dhe ngritë të nga qëllëj, dhe lutë ka Allah subhanahu wa ta'ala që Allah të fërcon. Dhe thotë burgi, arrestimi, qitia, kivrasja, nuk janë shkak dhe sebab, që hoxalart muin me i bo me lon fejen Allah subhanahu wa ta'ala. Për kundrazi, vetëm se ato janë që i fërcajnë. Kujtoj e mësusin të antë Ebu Hanifën, Rahimullah, edha i ka në burk. Kujtoj e mësusin të antë Imam Malikun, edha atë e kanë shti në burk, të risa e kanë ra Imam Malikun, kër u ka këthis, ka pas mundësi prej qitje këtë madhë, të ingrene durët e lidhjen gjikës. Prej qitje këtë madhë që e ka ndonë Imam Malikut. Po ashtu Allah së të ndërshëm, është arrestu edhe imam Shafiu, imam Sofjanë Thauriu, i bën Gjozi dhe Iz Ibn bën Abdusselami. Iz Ibn bën Abdusselami i kanë thonë, sultani u lemanve. E dini pëse u ka arrestu o Iz Ibn bën Abdusselam? A di di kush për gjematlive, jab një dhurat. Iz Ibn bën Abdusselam në kohën ti është kon një qfarë, një qfarë mbretin, një qfarë udhetsi, e ka pasë emnin mu Ismail Salih, Dhe ki ka bo mitësi me krishtartë. Mitësi dhe thotë pajtim, mitësi, afërëci. Edhe Izbin Abdiselam e ka qërtu. E ka qërtu, thorë. Dhe ki qka banë, kur dhe gjonë që Izbin Abdiselam e qërtonë mbretin, u dhecin se ka bo mitësi me qafirat i ka thinë një parim pre parimeve të islamit, atëherë morë ki dhe ti tregonë fuqin e vetë mbreti Izbin Abdiselamit e urdhan që shkojnë të arrastojnë. Marrën në arrestojnë, kam gjikin që te e kinë hoqës, dhe ajë hoqës për këthe në thotë, Kë kja është parimi dinit dhe komën, si ju të të vraj, në si unë e të ndrajë, të i vrajëm, që këtë du E mba në burg Izbin Abdeselamin, prej natit, prej mlefi që se ne bën hoqën ka veti, që mësme dolin shmum, i mës me dalin në nëshmum, i thotë njonit prej gjelatëgjive, prej gardionave, i thënë gardiona këto që i rinat i Thot shkothuj Izbin Abdisselamit, ato kur të shonë që si së nërën, ta qëjnë në një kësha pjokova, edhe. Ajë të kemë ndoa, edhe, pak, edhe. Këshirë, ma se u vetën, ke gru, ke fmi, ke atë, ke ketë, ma se më më dollë, si cili për veti. Qështu e kanë ato, e? U ka një e blenë, qështu, tra. Da ka uta? Izbin Abdisselamit, thot, ka me të shlu mbreti, po me një kusht. Thot, hajri, inshallah, qëfar kusht një ashtë? Thot, mbreti, jo, se ka kusht një ha, thot, vesh që dorën. Ja nisë me keshë, zhe, a, ka, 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 dorën, ja, po? Po, dhe unë e s'pranoj, ajtë pa puthje dorën, e unë që a puthje atë i dorën. A i me artë më thotë, ta puthje dorën, s'lepi burgi, s'pranoj. Jo, unë që që a puthje dorën, hecë marta nejna. Ju jeni me një lugin, nejna më në lugin tjetër, hecë, hecë së sumë duhe është i mund. Para mendo ndo, izë bin abdisselan, edhe kjo pse nuk prish pun, do të thotë, s'ka pranu dorën mi a puth me dorë prej nuk i ban që hëgjalartë apo gjematlit të sinqartë që t'i ktheje prej asa rrugës që i besojnë Allah subhanahu wa ta'ala. Fadl i bën jahja, është burgos bashkë me bo, babë bobe birë janë burgos. Fadl i bën jahja, bobe birë janë burgos. i kanë shtimë burë, normalë, t'i zbën i smetë, stopën pizza, aso ka i gusë nuk t'japin, e kanë shtimë burë, para mendoj një vlasë të ndërshëm. Fadl i bën jahja, edhe ko në kone kanë dëru bobe në vetë. Thot, na, no, të ishte ajo zarmi kalët në burg, tha e mirësham enën e në ujti të afroj shamë gëtë zarmi, që i kur baba për namaz natë, me falë namaz natë, thot, me pas ujti në vokët. Kure kam pa e gardian që i kia ngron ujtin, kanë shkuja kanë shimë zarmin. Kur ja kanë shimë zarmin, e ka mara ati brika pa atë shtam që e ka pas, dhe e ka afru nga të vetës gjithë natën e ka mbajt nërbark, që i kur baba i vetë, për namaz sabaj ta kete ujti në ngrohët. Kështu kanë vëpruhe mësus tonë kërë në arrestu. Për këtë kja është, o lesë të ndërshëm, është mësim. Për këtë thashtë që, burgjet nuk i friksojnë besimtar, këtë këtë kanë. Pse, se burgi një dit dhe lirohësh. Vrasja shëhit të Allahu subhanahu wa ta'ala. Shkon të Allahu shëhit, shka ka, shka prish puna, kuptanë. Do të besimtari është dërë në dhikër më Allah subhanu të la është fëtimtar. Se burgi që ka thënë shëjë islam më e që është vetëmi që adhuron Allah subhanu të la, përmendë Allah, lezon Kur'an, boni badet, namaz natet, davet, dhe të se kjo është rruga e pe pengamerve të Allah. Thamë, jenë arrestu pengamer të Allahut, jenë arrestu Allahu. njërzit e mirë, jenë arrestu sahabet, jenë arrestu davet gjitë, jenë arrestu mujahidat, jenë arrestu muslimat në gjithë rullëzin të kësuar. shikon burgjet, Ti shkon që i burgi i friksoj ke musliman, vëllahi dhëtë ki shkon ka pak gontanamo, burgi gontanamos. Ti shkon që ti kish friksu musliman, dhe i friksoj ke burgi gontanamos, se përshemë burg ma i trishtu e të sëkon në ruzën të kësor. Po me gjithë atë, si ka friksu musliman. Pse sa aj shpreson të Allahu subhanahu wa ta'ala, Tërgonë Hasan Basriju një rast një njarja Jam kënë thot duke etës në rrugat e wasitit në një qytet për qyteteve të Irakit, tha për e shonjë një njeri i tha, si kur me dollë vorri. Si për me dollë pivori. Flok, të shka për i plurosur, të eshët e shkime, tha u trishtuava. Tha dha u trishtu prej menje. Dhe i thash, ku shi ti? Tha, unë jam një i burgosër që jam konë në burgin e haqajit, tre vjetë me zulumë në burgin haqajit tre vjetë me zulum. Në s'ka më Dhe nuk e di që i shka mjetu dhe ku ka mjetu 3 vite. Tha pram, erdhen tha gjelatëgjia dhe i morën dysa shokë të mi një grupë prej shokëve dhe ja prejtën kuakën. Dhe më drojtë tha, rëndi jëto në jesër. Rëndi jëto është në jesër. Do të më të më mëndo se ti kime shpëtu. Tha shja rapë, Qish ka kupton? Unë s'kam bas një sent, me më rastu, me më pre, me më e kokën. Tha u friksova, u trishtova. Zisham çka më bën. Tha fillova të mrzitna, të lutna, tha më zu xhumi. Kur më zu xhumi tha e pash një e pash një njeri më ert në xhum tha. Thuje çka dua. Lut Allahun kështu. Lut Allahun kështu. Thot të risa lutë Allah në subhana wa ta'la, u qova dhe i fala dureqat dhe lutë Allah në subhana wa ta'la, thot duke falë namaz veç kër i kam po prangat në kan rapi durve dhe prej kambe. Tha e kam po dera e burgit të i këshiri gardian të si janë, tha të ja kam qajt ka dera. Del ka dera s'ka, i asht. Dal të gjithë ka, thot të risa kam hikë dhe kam dalë prej burgit. Do të thot, kjo është të vlasë të ndërshëm, kush e boni këtë të dalë prej burgit, dhe ka dhonë, unë jam ajë që më ka kaliru Allahu prej burgit pa asë një drëmë me të suez. Shiko, lësht le për Allahu subhana wa ta'ala. Të risa të regoj në kohë, do të të pak me në luftën e Irakit, është të regoj që një person njët i ka ndodhë, cikë ti që i ka ndodhë konë haqajit ka dal prej burgit i ka çu i ka dal xhumi natën vetëm se i ka pa po derë te burgit çel. I këshin s'ka kërkush. He jacën s'ka kërkush te risa ka dal. Prej burgit do ka çudit. Do për Allahun është lehtë, Allah është ndershëm. Vetëm Allahu subhanahu ve taala kërkon prej nesh devotshmëri Allah është ndershëm. Do ta mbarojmë me hoxhan Sheikh Islam ibn Taymiyan i cili edhe kiu arrestua Nuk mbetën prej o gjallarë, prej djetarët që vetëm me shiuan dhintat e burgit. Shekh Islam bin imi, nuk arrestu në herë. Shtatë herë u arrestu Shekh Islam bin Pse u arrestu Shekh Islam bin U arrestu pse urdrojke në të mirë dhe ndalen dhe në të keqës. Ho gjallarë, pse, pse u arrestuan? Se të thënë zban droga, zban mishit pjesë të trupit e njeriot, zban uh, zinoja, zban alkoholi, zban ajop, ju prishët biznisi? Ju ndalet rakia, ju ndalet droga, ju ndalet kurvallaki, ju ndalen sendet, e këto po na bëjnë sherr. Biznesi po ka zonë me rrahe, a do rajti shtim rënda këto që televizje pak. Kjo vëlla është ndarshëm. <coughs> një një herë për herë kur arrestojnë Sheikh Islam ibn bashkë bash me si nxënësin e vet i bën Kaimin. Kur hijan dhe këtë ma kujtuon vëllezërit të cilët i arrestuan Hoxhallar tash dhe i pash disa Hoxhallar ku i kanë thënë gjikat tu kesh ndër mes Tu kesh. E për kjo do me ja ka thonë se Burgi si frikson. Tu kesh, e kupton, tu bëj garre. Ta subhanallahu i bën te i mia që Rainburg më nxon si ne vetë i bën kain kan kesh. Ka duk çkattoi to budal. Se më na rrez tu çka, ku do ku do të arrin këta? Ka thënë këto spedinë se Allah thot në Kur'an, faduriba bainahum bisurin lahu bab, batinu fi rahma wadhahiru min qiblihi al'adhab. Do të ndërmjet tyre do të vendoset një mur me portë Do të mbren mbrenda saj ka mëshirë kurse jashtë saj ka dënim. Do të se dinë ta. Këtë me e, shkojmë burk, e, ku ku që kam betë, e, më e tyre ka më dhe rahmet. Dhe të kjo ka të që kanë me bo, kur në gjokësin tëmë kam gjenetin, se më marin, ka të kam, që ka duen të vëprajnë, Për këtë Allah e së të ndërshëm, ato kanë të ndu herë që ti friksojnë djetarë dhe pasuesit dhe gjematlit të këti umetit me burgje, me atentate, me frikë, me kërcnime, me vrasje, wallahi për këtë dinë se në kanë dalë dhe s'ka kush për të ndalë se garancionin e ka marë Allah subhanu e tala, ta aja që i ka garantu, aja që i kujdesit për këtë. Dhe Allahu ka thënë, Allahu është mbrojtësi më i mirë, i mbrojtësve. Për këtë Allah e së I bën të imia, rahimullah, shumica e librave të ti i ka shkujt në burg. Mosu që ditë, ne për qartë e sodit. Kjo gjë normali është. Kjo është gjënë normale. Shekht Islam bin Tejmija, shumica e librave i ka në burg. Me gjmullë fatawa që i ka, 20 vëllime, në libër të madh, ke çot kush ka magistratur, doktoratur pa u kthin librin atij s'ka çare. Në burg e ka shkruajt. Në burg e ka shkruajt Sheikh Samen Taymiye. Shumica të librave në burg i, libra i, libra i ka shkruajt Sheikh Samen Taymiye. Pastaj ja kanë marr librat që Samen Taymiye në burg. S'ka libra më pas. Pas ja kanë lidhin ja kanë marrë në lopsat që ka shkrujt, pendat, zgudzon me shkrujt. Ja kanë marrë letrat, zgudzon me shkrujt. Kur e kanë me akan marë kretë, ka zonë me fingil, apo me prush, në murë ka shkrujt. Në murë ka shkrujt, vëllaj, në murë ka shkrujt se i islamin Kur ka shkrujt në murë, ja kanë marë edhe fingilin. Edhe atëherë që i islamin vetëm kuran ka lecu. Të dhe një hatë me ka bon burkë, që i islamin të imija. një hatë në burkë e ka bon shë i islamin të imija. sa kër i kartë e gjeli dhe në burkë ka vdërë, e ka marë Kur'anin dhe ka bo hatë me ka ledzu, ka ledzu Kur'an të risa ka mërinje të ajeti, in el fi gjennatim wa nëher, të dëvot shmit janë në gjennetet Allahut ku atje ka lumej fi meqadin sidqin inda melikin muktedir, në kuvendin e vërtetës në gjennetin tek një sëndu si fuqiplot dhe ja dërzon shpirtin Allahut subhanu wa ta. Ala. Këto ishin mësuesit e hoxalarve dhe gjematlive të cilët u arrestua. Kështu që ne ti përkujtojnë mësuesit e tyre, ju letohet halli dhe letadin se ty e ke marrë këtë rukë dhe pritet gjdo ditë që ti të sprovohësh dhe por kja nuk do të thot që i ban hoxalart që talon fejen Allahut subhanahu wa ta'ala. Pasi që marrin djaloshin Mësuesin dhe qajnë për mesi Thumë me gji e bjegjelisil melik Pastaj e bjen ministrin Qka bëjnë ministrit? Edhe me kete ka një loj procedure. Por inshallah procedurën që e kanë bëjnë me ministrin Mbreti vazhdojnë pas haqit inshallah Bidh një laj ta'ala Edhe pse doshim që të mbarojmë këtë hadith për nga mirë Së më nësanë, po ki hadith po në gjanon Po në gjanon, veç po jepë ja bereqet çdo fjalë që lexon te pejgamberi sallallahu alajhi wasallam po del diçka tjetër e kështu që inshallah lutsom Allahun subhanahu wa taala që inshallah të vazhdojmë me shpjegimin e hadith pejgamberit sallallahu alajhi wasallam pas haxhit dhe stambarojna kët inshallah vazhdojmë me në njohurin mbi shkencat e Kuranit inshallah lutsom Allah subhanahu wa taala që Allah vëllezërit tuan të jetë në Iran lutsom Allah subhanahu wa taala që Allah u sabrin atyre qashtan, Allah, që ashton lutsom Allah subhanahu wa taala që familjet të tyre grave të tyre fëmijëve të tyre inshallah Allah u sabrin që ashton dhe çdo besimtar çdo musliman është të që Allah, të lutë Allah subhanahu wa taala në sejdët e tij në namazin e natës të tij mbas çdo farzit kur bien shi që Allah subhanahu wa taala që u shtoje vullnetin dhe sabrin të çndrojnë si kur luana, si burra në pikat e dinit Allah, ala, Allah, ala, Allah të Allahut subhanahu wa taala dhe lutsim Allahun subhanahu wa taala që Allahu të hakmirë çdo kujt që ai ka marr pjesë në këtë zullum, në këtë padrejti, që Allahu ta sprovon inshallah me të dashurit e tyre. Inshallah Allah, subhanahu wa taala ta me vlatë e tyre, ta sprovon me gra me gratë e tyre. Ti sprovon Allahu subhanahu wa taala që ata të shpresojnë vdekjen e Allahu shpirtin mosqamore, që ta që zullumi është i madh, se Allahu subhanahu wa taala thot zullumi është errësina në ditën e kiametit. Zullumi është errësina në ditën e kiametit. Lusim Allahu subhanahu wa taala që Allah të na promovon Allahin. Allahu Allah subhanahu wa taala që Allah të na falë mëkatet tona dhe të na bashkon në xhennet el firdaws walhamdulillahirabbil alamin. Allah e shpërblet pa sabrin.